kartën ose po paguaj. Jo, nuk është vetëm kjo, po në momentin që ti futesh diku për të blerë, ne e mësuar me blerjet që bëjmë këtu. Edhe automatikisht aty duke shkuar në supermarket, dhe ata që punojnë në supermarket, unë për vetë time që shkoj për herën te Pelen, ata të supermarketit na shikojnë me një mirësjellje të madhe, sepse e din shumë mirë që ne do shpenzojmë diku tek 60-70 apo 200 euro. E kupton, kush atje është shifra të tilla ti përfitosh nga një kostumer. Ja, më bën përshtypje se kemi disa foto, nuk e di, duhet të kuptoj vetëm nga regjia, janë në Gjermani apo janë në Greqi? Nuk e di cili prej jush në Gjermani. Këto janë të Gjermanisë. Kemi një produkt, pra një produkt paste, është 1,34 €. Kjo ajo edhe në Shqipëri, se kjo ky brand. Në të njëjtin çmim. Po varet nga supermarketi. Varet nga supermarketi. Se ka supermarketi lart çfarë mund të jetë 1.8. Një salc është 1,39 €. Jo, këtu nuk e gjen më, vetëm brandin më cop, më të lart, fillon nga 1.8, 2 euro. Në Shqipëri. Në Shqipëri gjithmonë. Thua? Okej, okay, interesante. Pra ke vlerën 1.6 edhe 1.8. Një frangjolli bie, nëse mund ta quaj kështu, një baget. 1.2 euro është një baget. 55 cent. 1.2 euro, këtu nuk ka baget 55 cent, no, si po. Flori psonis në Shqipëri? Ke panin, jo, unë psonis, ke shumë të drejtë, unë psonis, po, unë në thënë vërtet kam hequr dorë nga buka. Ke 40 cent ke një panine. Ke një bukë e cila shkon 2 euro, për shembull. Po, e mund të bukë fara, po çabata këtu është 4 euro, për shembull. 4 euro këtu tek ne buka. Jo, janë bukë të zeza në përgjithësi. Janë bukë të përzgjedhur, nuk është bukë masive ajo, është bukë. Po. Që marrin. Rafael, ti na ke ndihmuar me këto çmimet? Nuk e pas ke gjetë. Një miku im i ka dërguar që punon atje sepse ja kërkova dhe ka bërë. Interesante. Një kruasant në supermarket 70-80 cent. Ne nuk e kemi këto lloj bakery brenda supermarketit, po. Dhe këto janë më të lira se po ta blesh një bakery në rrugë, në dyqan furbuke, në një dyqan ose pasqyrie, në një ëmbëltore. Këto janë gjithmonë më të lira dhe andaj. Prosciutto 1.39 cent. Ke të lutem ndjek pak regjia për të kuptuar. Pra proshutën e ke proshutë. Unë po e marë proshutë, besoj proshutë. 1.39 cent dhe kjo besoj duhet jetë gjallë, po se ndoshta djath nga këto të cilat lyhet buka, është 1.29 cent. Nuk ka. Kremviqet janë në çmimin 4 euro edhe 2 euro e 30 cent. Tjetër, qarë çmime shka? Regjia më dimon pak me çmime të tjera, nëse kemi ndo një foto tjetër. Si të duken? Valbona. Nuk ka. Si nuk ka? Po jo, 4 euro salami atje. Kjo do të jetë salcë. Kjo ishte salca, po e përmendëm salcën. Salcën e përmendëm. Kemi foto të tjera, regjia? Nuk e di nëse kemi foto të tjera. E përmendëm dhe bagetën, edhe këto. Kjo është Gjermania. Si të duken këto raporte? Shumë të larta. Po them dy fish, po, patjetër. Rafael, ju bën përshtypje. Po, kam një ide pse ndodh kjo. Domethënë në Gjermani paga shumë kur u rrit inflacioni, pati rritjet masive të çmimeve, masive në kuptimin në çmimet që janë sot, pra kishte raste të shkuan dy fish ose por këtu ka një rregullator ose praktikisht nuk ndodh që çmimet të rriten dhe të mbeten në atë çmim nëse realisht ky rrezik ose ky inflacion ndryshon. Me ndryshimin e inflacionit në 2022-shin që ishte pasuajse jo hiperinflacion, por ishte një rritje shumë të lartë, me ndryshimin e inflacionit ulën prapë çmimet. Pra ishin çmimet e larta dhe ulën sërish. Gjë që nuk ndodh në Shqipëri, ju keni patur rritje të rrogave në Gjermani ndërkohë gjatë kësaj periudhe? Realisht me informacionet që un kam nuk ka pasur rritje shumë të larta ose më saktë ka pasur kryesisht bonuse, të cilat kanë ndihmuar për momentin për atë vit. Rrogat rriten pak nga pak çdo vit, por rritjet nuk janë atë nivelin që duhet të ishin. Por megjithatë çmimet kontrollohen dhe janë ulur sërish, për shembull dhe në rastin e naftës, më shumë përmend shkoi nafta 2,20 €, sot ka shkuar nafta prapë 1,50 € ose 1,50 € në Gjermani nafta. Po, ne kemi në Kosovë 1.2. 1.2 e ka në Kosovë, 1.8 në Shqipëri. Po isha para 5 ditësh. Para 5 ditësh. Ilir, do të kalojmë tani tek produktet e tua në Angli. Do bëjmë një krahasim me produktet e Anglisë. Tani do ndihmoj regjia me produktet dhe bëjmë edhe një krahasim se si janë çmimet nga Anglia në Gjermani dhe në Shqipëri. Këtu më bëri përshtypje 3 nga këto kanat me qiqra për 1,30 €. Këtu një kanë me qiqra 1,30 €. Se varet nga gramatura, se duhet jemi të nuk e di gramaturën aty. Gramatura normale është ajo. 3 të tilla është 3 4 euro, 3.8 deri në 4 euro 3 kanaçe të tilla.
3 të tilla 4 euro në Shqipëri. Po, po. Thonë marr qiqen se puna jote gluten free po? Dhe e përdor shumë. Dhe tani përvojta marr të that po? Dhe fut vetëm ujë për të evituar blerjen e të shtrenjtë këtyre që janë kavanoz. Kto janë të shtrenjta krahasuar me ato të thatën po, absolutisht. Me ato të thatën. Dhe është më mirë se eviton dhe ato aditivet, konservantët që kanë vetë. Po, po, konservantët. Çfarë kemi tjetër këtu? Kto janë kana frutash, kanë përshtypje që janë shtat. Nuk është ushqimioni i përditshëm, nuk është ushqimioni i përditshëm. Po, regjia tjetër. Kalojmë frutat e detit, karkalecat 3 pound, një pakë me karkaleca. Nuk ekziston. Në si nuk ekziston. Sa i kemi ne? Ne karkaleca shumë i vogël ai që do të thotë si një kërmill i vogël. Kemi karkalecin i cili është i paketuar ndoshta pak më madh 4.5 pound. Duket më, po, duket më cilësor. Po, duket më cilësor. Nuk ekziston absolutisht. Kemi çmimet e poshtë, pra 2.75 pound, 2.75 pound, 3 pound produktet e detit. Karkaleci. Nuk, sa shkon këto takna? Unë isha në Greqi për behar, në këtë behar në gusht, dhe karkaleci ashtu që e blejmë ne në supermarketet tona ose në gjanat e peshkut, aty ishte 9 euro kilogrami. Vetëm salmoni që dhemi çmimin në Shqipëri. 23-24 euro. Ku ishte çmimi 9 euro? Në Lefkada ishte. Në Lefkada, në Greqi. Po, në supermarket ishte 9 euro për kilogram i karkaleci që e blejmë ne në gjanat e peshkut. Do me thënë e Greqia e ka më të lartë se sa? Për kilogram, kjo nuk është për kilogram. Nuk e di se sa. Qese më të vogla. Mund të jetë, mund të jenë qese më të vogla. Po, kalojmë tek një qese 200 gramë, 250 gramë dhe ngjysmë në kilogram. Interesante Ilir. Po ky është një supermarket i afër shtëpisë tënde pak a shumë? Ky është një ndër supermarketet më frekuentuara në Angli, Tesco quhet. Aha. Edhe është një ndër supermarketet që është konkurrente me supermarketet të tjera. E qartë. Supermarketet janë më të shtrenjta, siç është Marks Spencer apo Morrison, po Asda dhe Tesco janë dy supermarketet ndalmika për mas të gjerë të popullatës. Ndalojmë këtu se kjo është një dukuri. Po, po, po. Një dukuri tjetër që ndodh. Në supermarket të gjitha produktet që ditën e nesme dalin nga data e skadencës, po? Janë pothuajse falas në shitje me peni, po? Në mbas orës 4. Çip fare. Pra mbas orës 4. Pothuajse falas. Produktet edhe shumë njerëz. Po, falas, ja. Po? Unë jam shumë njerëz si blen ashtu. Nuk i përballojnë dot çmimet, rrinë në radhë për të marrë këto produkte. Interesante. Është shumë interesante. Në këtu tek ne mund të ketë ulje. Paketimi i specave të rengjyrësh, ne të dy e dim shumë isha me të bëjmë sallatë të bukura me ato rengjyra. Po, po. Nuk 1 euro është një specë në Shqipëri. 1 euro. Ai paketimi bën 3-4 euro specat, i sigurt. Speca siç e shihni, speca në Angli janë 3 pound, është 1 pound. 1 pound 3 speca. 3 speca. Ky lloj paketimi gjon në Shqipëri, po me drejtimin e çmimit. Janë produkti fermës angleze, që do të thotë në çfarë aspekti që është i produkti i fermës angleze që i prodhojnë produkti i fermës angleze që është i vendit. A që është i vendit që nuk vjen import, importohet në Angli. Që nuk ka import. Kemi 55 i bie 700 lek. Po. 70 lek, 70 cent. Ju keni në këtë 55 cent. 55 cent. 55 cent është çmimi i kastravecit, është për një kastravec apo për një kile, që ta kuptojmë pak Ilir. Jo, jo, për kastravecin. Për kastravecin, okay, është mirë, këtu jemi mirë. Këtu jemi. E kam kastravec. Kastravec o kastravec. Kastravec e kapëm, po. Po si ka mundësi, se është dhe i sezonit. Po tani nuk është i sezonit. Po mirë pra, sa kaluam verën, okay, po. Flas, qershor. Po çfarë mas? Kalojmë tek një foto tjetër. Ndoshta për Anglinë. No. Po, kalojmë tek një foto tjetër. Quality check, pra është edhe kualiteti. Kalojmë tek portokalli 2.25 pound. Okej, okay, kjo është jashtë sezonit dhe me këtë shpinë të gjithë në Shqipëri. Ka që gjenë kilogramin. Kjo është produkt e eksporti. Do me thënë, që ka dhe koston e transportit, thua i lirë. Pa tjetër. Oke, okay, dakord. Kalojmë tek çmimet të tjera. Se këtu nuk i shohim dot limonin gjithë, edhe... Ti paske vendosër vetëm... I lirë paske vendosër vetëm reklamën. Oke. Okay.